Arrestimi i presidentit Venezuelës Nicolás Maduro dhe i bashkëshortes së tij nga trupat elitare amerikane shkaktoi jehonde në Shqipëri. Që në orët e para të mëngjesit rrjetet dhe debatet publike u mbushur me krahasime dhe llogari naive, ja bën mirë Maduros, duhet ja bën dhe Ramaduros. Duke u shqyrë idenë e një ndërhyrje amerikane dhe ndaj kryeministrit Rama, madje duke fantazuar dhe zbarkimin e Delta Force në Tiranë. Edi Rama i tmerruar nga çdo protestë, sepse çdo protestë ju kujton shqiptarëve dhe botës se Ramaduro është në pushtet. Fitore, largimin e Ramaduros dhe votën e lirë për shqiptarë. Këtë në objektiva. Ky entuziazëm i opozitës ka një fije logjike, por mbetet i varfër në mendime dhe i rrezikshëm në pritshmëri. Shpresa se pushteti do të vijë me pushkën e tjetrit është më shumë vetënajsi se sa strategji politike. Shtetet e Bashkuara i kanë shpallur objektiv regjimit që ushqen nga trafiku i drogës që bashkë jetojnë me krimin organizuar. Në këtë prizëm, qeveria shqiptare shihet si e lidhur ngushtë me këto fenomene dhe pas një shenjë shkëputje reale, pasi pushteti u ndërtua në ndihmën e krimit dhe vazhdon të mbahet me bashkëqeverisje me të. Në thelb, ndryshon Maduro dhe Rama si modele qeverisëse. Të dy shpallin etje të pakufizuar dhe pushtet, armiqësi ndaj votës së lirë, aleancë me krimin dhe kontroll total mbi institucionet, veçanërisht strukturat e rendit të shndruara të mbuluara me botën e kriminale. Administrata publike përdoret si mjet elektoral, jo si shërbim për qytetarin. Megjithatë, këto ngjashmëri nuk përbëjnë një bilet automatike për rrëzimin e Ramës nga jashtë. Opozita nuk duhet të presë deltat amerikane, politika apo ushtarake të zbresin në surel. Loja zhvillohet këtu. Ndryshimi kërkon reagim të brendshëm, unitet, ide të qarta dhe shpresë reale për elektoratin. Rama mund të jetë i rrëzuar moralisht, por nuk bie juridikisht pa një opozitë që kupton se arma më fort nuk është krahasimi Maduro-Ramaduro, por aftësia për të dhënë shoqërisë një alternativë bindëse larg letargjisë, ritualeve boshe dhe revoltave për konsum javor.